Përshëndetje. Shpresoj që jeni mirë dhe desha me ju lutë që mos të dilni për jashta, të runi veten, të runi shëndetin e familjes, të runi shëndetin e njerëzve të tjerë dhe bashkuar do të kalojmë këtë situatën e vështirë, do të ngrejmë kokën, do qofim për para edhe ishalla në pak kohë do mbaroj kjo situata edhe do kemi prap jetën si kemi pas për para. Panaj forca! Përshëndetje gjithve, unë jam Emanuela, duke uruar të jeni sa më mirë dhe shërim të shpejtë të personave të prekur nga COVID-19. Merrni më të mirën e gjithë kësaj situate, duke qëndruar në shtëpi, duke mbrojtur veten tuaj dhe të dashurin gjërat që më shumë pëlqenin në shtëpi, duke shpresuar që kjo situatë të kalojë sa më shpejt me bashkëpunimin e secilit për jush. Ju faleminderit. Ne bashkë do ja dalim. Për gjithë njerëzit kudo që ndodhen, është një situatë e vështirë. Ju bëj thirrje gjithve që të qëndrojmë në shtëpi, të respektojmë rregullat, që kjo periudhë koronavirusit të kalojë sa më shpejt dhe ne gjithë së bashku të kontribuojmë në luftën kundrejt këtij virusi, që ditë e ditës ka ndryshuar jetën tonë dhe shpresoj që shumë shpejt të rikthehemi në jetën tonë normale dhe gjithë së bashku mund t'ja dalim. Përshëndetje, ura që ky mesazh t'ju gjejë të gjithëve sa më mirë në shtëpia tuaja. Unë ndodhem me izoluar në rajonin e Lombardisë, në ekipin tim nuk ka pasur asnjë rast me koronavirus, dhe fatmirësisht edhe unë jam mirë. Duhet të solidarizohemi me masat që qeveria çdo shteti po merr në këtë periudhë. Kuptojni që është vetëm në të mirë të shëndetit tuaj dhe të familjarëve tuaj që mbase nuk kanë të njëjtin imunitet si ju. Ju lutem, ndiqini rregullat, qëndroni në shtëpi. Ju përqafoj virtualisht. Ju pafshim. Forca, do ja dalim.